Vulcana Ademi nuk tërhiqet, prezanton investimet në infrastruktur. Një dit pas takimit me ambasadorin e OSBE-s, kryetarja e bashkisë së Shkodrës, Vulcana Ademi, ka paralajmëruar se nuk do të dorëzoj detyrën Valdrim Pjetrit i votuar në 30 qershor, madje në rritet sociale ajo ka lajmëruar nisjen e punimeve në rrugën Hazif Ali Ulqinaku. Fondi investimit shkon në 5.4 milion lek. Ademi, janë rreth 30 familje që kanë aksesin dhe përfitojnë nga kjo rrugë. Sipas kryebashkiakes, kjo rrugë është e nevojshme për t'u lidhur me rrugën kryesore dhe infrastrukturën nëntokësore. Do të vazhdojmë punimet në lagjen 4 me investime të tjera të parashikuara në buxhetin e vitit 2019. Ademi më parë ka deklaruar se nuk i njeh votimet të 30 qershorit, pasi në dekretin e dytë të presidentit është zyrtarizuar data 13 tetor për zhvillimin e votimeve. Ndërkaq, Partia Demokratike përmes një deklarate për mediat akuzon se Valdrim Pjetri ka fshehur të dhënat mbi të kaluarën e tij si trafikant droge dhe duhet të ndiqet penalisht. Pierin Dreu i votuar në Lezhë sipas PD-s është në listën e zezë të partnerëve prej vitit 2003 dhe i larguar nga policia për përfshirje në trafiqe. Artur Bushi Krujës mbaroi një mandat si bashkiak, trafikant i Itali dhe Rama Eri kandidoi.